me zjerë. Për vete i kam të arsyshme. Të tjerët pasaj i marrin që kështrejt. Këtër? Ju del pensioni që mirë një ose parë në që mirë një? Si i thonë, asa në mos dalë të përojt. Qa të bëjnë, ku të veni, mëse? Neve me kalorifer, me kondicioner. Të mirë shumë të mirë e Janë që të rarda, po të është përbalojmë që mi këtë... Sa lek hargjoni energi elektrike, duke që se ju ngroheni me gora? Hargjoni 50.000 gjerë këtë. Shkojnë aq. Por tashmë është rritur edhe çmimi i gazit, ju e përdorni? Gazin jo, në shtëpi? Nuk e përdorni. Ja. Nuk e përdorni, do më thonë çdo gjë vetëm me energi elektrike. E, Përdorni me dru, se ka me orxhaku. Sa varion në çmime? Në me dru, i lakë, 4.500 lekë me dërbubi. Shilin të latë janë dhe latë. Po që vërë jetë janë... E dru. Po sa ju shkon me tre kuk i drurit? Vjene ma një fëmi se mos dhe se e ma. Po ju dhe? I ma një ditë. Po dhe ma një ditë, është të është me ekonomike nga energi elektrike? Së da me ekonomike. Po dritate, energi elektrike, sa ju vete në përgjësi? Po ma vete që ta e një gjazë, si shtë të gjegin që shtë të salim hakë. Po gazin e përdorë, në shtë të përdorë? Jo, Jo, s'më del, po më ndihmoj në fëmijë. Sa paguani zakonisht për çmimin e energjisë elektrike? Unë nuk paguaj, si që hargjoj. Në di me hargjoj shumë. Sa ju vete për shumë? Vete 20.000, 25-30. Po gazin e përdorni? Jo, jo, nuk përdor gaz. Në thate kështë rëjntim që po gjenë në rritje? Tërëmem në gazin se jetoj vetëm. E me 150.000, me ilaqe me gjitha. Me pak lepë, pak... Këte e mirë o të lojnë. Me 150.000 shto do marë buka, marë gjela, do marë. Në kohën, po, dërë gjërë, do ngrojnë. Qmimet janë si në Afrikë. Si në Afrikë, ku qmimet është. Këtu vetë që njeri të vdesë, se s'ka qëti. Qmimet i bëjë si të duan. Në haqë tomaten me 2500 lekë, në shturë për bëjë. Shturë. 2500. Plus e plus tjetër pasaj janë energjia elektrike, po u rritë këtë vej 50% asaj kanë këta, janë zakonisht këtë. Njerëzit nuk kanë asë të ndrojnë, asë të ftojnë, që dorë asë më në asë dhe. Këtë që mos në këtë.